Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, duke kaluar tani tek zhvillimet e tjera ku policia ka dhënë detaje të reja në lidhje me përplasjen me armë, e cila ka ndodhur mes ditën e 23 shtatorit në hyrje të qytetit të Mamurrës. Si dy persona të tjerë janë arrestuar, ndërsa tre janë shpallur në kërkim. Ndërkohë, nga përplasja kanë mbetur të plagosur edhe tre persona të tjerë të rastësishëm. Policia jep detajet e reja në lidhje me përplasjen me armë të ndodhur në mesditën e 23 shtatorit në hyrje të qytetit të Mamurrasit. Dy persona të tjerë janë arrestuar përveç Enrik Mamlit, ndërsa tre janë shpallur në kërkim. Ndërkohë, nga përplasja mbetën të plagosur tre persona të tjerë, të arrestuar së bashku me Enrik Dod Mamlit, 28 vjeç, banues në Zhej, Kurbin Jan dhe Taulant Sami Bebri, 26 vjeç, banues në Mamurras, Kurbin Edorian Due Mamli, 31 vjeç, banues në Zhej, Kurbin. Filloi procedimi penal dhe është bërë shpallja në kërkim policor dhe punohet për kapjen e shtetasve. Tom Dod Mamli, 33 vjeç, banues në Mamurras, Kurbin. Paulin Dod Mamli, 29 vjeç, banues në Mamurras, Kurbin. Gentian Murat Elezi, 30 vjeç, banues në Mamurras, Kurbin. Më datë 23/9/2015, rreth orës 11:30, shtetasi Tom Mamli, Paulin Mamli, Enrik Mamli kanë rrahur dhe goditur me sende të forta shtetasin Dorian Mamli, pasi ky kishte ndërhyrë për të negociuar konfliktin që kishte shtetasi Enrik Mamli me shtetasin Edmond Hasan Tafa, djalin e xhaxhait të Naim Tafës. Në momenti që vëllezërit Mamli po largoheshin me mjetin në Range Rover me targa A481JT, janë goditur duke u përplasur nga një mjet Benz me targa A077CN, në të cilin lëviznin shtetasit Gentian Elezi, Taulant Bebri dhe Naim Tafa. Pas përplasjes së automjeteve, personat që ndodheshin në të dy automjetet kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të njëri tjetrit, ku si pasojë ka mbetur i vdekur shtetasi Naimi Driz Tafa, 35 vjeç, banues në Mamurras, Kurbin, dhe janë plagosur shtetasit Altin Leshçoku, 30 vjeç, banues në Kurbin, Idrizeles Tafa, 59 vjeç, banues në Mamurras, Taulant Sami Bebri, 26 vjeç, banues në Mamurras, Kurbin, Besim Sali Gjethani, 68 vjeç, banues në Mamurras, të cilët ndodhen në spitalin e traumës Tiranë jashtë rrezikut për jetën. Shtetasit Idrizeles Tafa, Besim Sali Gjethani dhe Altin Leshçoku kanë qenë kalimtar të rastësishëm dhe nuk kanë lidhje me këtë ngjarje. I dëmtuar fizikisht kanë mbetur edhe Dorian Due Mamli, 31 vjeç, banues në Zhej, Kurbin, por jo me armë zjarri, por si shkak të konfliktit me kushurinë të tij. Në vendngjarje janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 12 gëzhoja armësh zjarri mod 56 kaliber 7.62 mm, 4 predha armësh zjarri, telefon celular, 2 automjet me një armë zjarri automatik mod 56 pa numër, me 2 karikator dhe me nga 30 fishek model 56 armë, e cila u kap shtetasit Enrik Mamli.